Mirë se vini në kanalin e YouTube-it Bleta TV. Edhe pse një popull i vogël në numër, shqiptarët kanë arritur të bëjnë emër kudo që shkojnë. Në shumë vende të botës mund të takosh shqiptarë që kanë prekur majat e suksesit, por përsëri thonë me gojën plot se jam shqiptar. Arritjet e shqiptarëve na bëjnë të ndihemi krenar. Shqiptarët nuk janë vetëm njerëz të arritjeve dhe të suksesit, por janë edhe dje me zemër që nuk e njohin as pak frikën. Ka qenë një gazetë në Zvicër, ajo që i ka kushtuar një artikull të plot djalit shqiptar që shkatëroi një band prej 20 gangsterësh. Agrona Jeti kishte shkuar tek familjarët e vet që jetojnë në Zvicër dhe mendimi i parë që kishte kur shkoi në atë shtet ishte se aty mbizotronte rregulli dhe qetësia. Ishte gati mesnat dhe Ajeti po kthehej për në shtëpi. Teksa priste në stacionin e autobusve, a i vuri re se një grup për 20 huliganësh rrahon një djalë të ri dhe më pas, e lyen me lënë djekse dhe i vunë zjarin. Kur agroni e pak të sken, nuk logariti se rrethi ishi 20 veta, por u hodh në sulm. Fakti që kishte qenë ushtarak e ndihmoj të përbalonte sulmin dhe smbrapsi grupin e tërbuar të djemve. Më pas, hoqi xhupin e tij dhe mbështolli djalin që ishte nën flak. Më pas, kalimtarët që kanë parë skenën kanë njoftuar ambulancën dhe i riu u dërguar në spital ku po kurohet. Një ditë më pas, agroni u shpall hero dhe gazetarë të ndryshëm shkuan për ta intervistuar. Ai u shpreh se u ndodh fare rastësisht në atë vend dhe gjithashtu nuk e priste që në Zvicër të shikonte skena të tilla. Djali që u sulmua nga huliganët është gjallë vetëm falë ndërhyrjes së shqiptarit që i shpëtoi jetën. Në biseda me shoqërinë, shpesh dëgjojmë se është krijuar ajo bindja fikse se jashtë kufive të Shqipërisë është parajsa. Sigurisht që jo. Çdo shtet ka problemet e veta. Nëse ky sulm do kishte ndodhur në Shqipëri, media do fliste pafund dhe si gjithmonë do vazhdonin me ato komentet poshtë, ku qytetarë të revoltuar do shpreshin: nuk bëhet Shqipëria, ja shikoni që ndodhë këtu. Besoj që ka ardhur koha që ne duhet të ndryshojmë mendësi. Probleme ka kudo dhe jo vetëm në Shqipëri. Në vëndet e Europës është me ligjë që nuk mund të publikohen më shumë se 2% e ngjarjeve të kronikës së zezë që ndodhin në një vit, kurse në Shqipëri nuk ka asnjë filtr në media dhe qytetarët bombardohen me këto lajme. Ajo që duhet të bëjmë është të duam më shumë vendin ton, prejardhjen ton dhe t'i largojmë nga fjalori ato shprehje toksike që nuk bëhet shqiptari. Ne jemi një popull i mrekullueshëm dhe ka ardhur koha të ngrem akoma më lart krenarinë ton kombëtare. Faleminderit që na ndoqët. Bëjni subscribe kanalit Bleta TV dhe më pas klikoni në ikonën e zilës që të mos humbisni asnjë postim të ri. Nëse kjo video ju ka pëlqyer, ndajeni atë me miqtë tuaj.